Në nderë të viktimave të 21 janari 2011, kryeministri Rama i shoqëruar nga familjarët e tyre ka zhvilluar omazhe në bulevardin Dëshmorët e Kombit, duke vendosur lule në vendin ku humbën jetën 4 protestues të pafajshëm. Në përvjetorin e 4 të protestës ka reaguar edhe politika. Kreu i Frymës së Re Demokratike Bamir Topi akuzoi politikën për paaftësi në vënien e fajtorëve para drejtësisë. Sot e akuzuara e madhe e 21 janarit mbetet politika e të gjitha krave. Majoranca ka frikë që të merret me këtë punë. Zoti kryeministër që është sot në fuqi, ledhi presi familjar, po dëshmon një gjë që është shumë i dobët para kundërshtarit të tij politik. Ndërkaq, pas takimit me familjarët e viktimave në ambientet e kryeministrisë pa praninë e kamerave, nga reagimi në rrjetin social Twitter, kryeministri Rama nënkupton vënien në vend të drejtësisë së munguar. Me familjarët e 21 janarit, koha për të lëvizur me një alternativë të re kërkimit të drejtësisë. Asgjë veç drejtësisë nuk e mbyll 21 janarin. Ndërsa xhaxhaja Aleks Nikës, Mark Nika, përveç dhimbjes së humbjes, ndjen të dëshpëruar për mungesën e drejtësisë dhe fajsoi kryeministrin Berisha dhe Lulzim Bashën në ato kohë, ministri i brendshëm si përgjegjës për këtë ngjarje. Berisha me Lulzim Bashën dhanë urdhër që të ekzekutojnë njerëz të pafaqshëm. Kaluan 4 vjet dhe drejtësia nuk po funksionon. Ne gjykojmë dhe mendojmë se është ndikimi i politikës ajo që frenon hetimin dhe gjykimin e drejtë të çështës. Në protestën e 21 janarit 2011 kundër qeverisë humbën jetën 4 demonstrues, Aleks Nika, Faik Myrtaj, Hekuran Deda dhe Ziver Veizi.